Me kanë e thënë këtë? Vetëm me tre fëmijë jetoj. Tre fëmijë. E që sa jeni nda me burrin, që sa ku? Që një vjet e gjysë. Që një vjet e gjysë. Po. E më thonë tash ti po kujdesesh për fëmija? Po, me fëmijë unë po kujdes. Tash ma ka ba uj, ma ka prish krejt. Ka i uj mrena, ka mos po inë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në fshatin Samadrexhë, komuna e Suharekës. Kemi ardhur me e vizitu një familje katër anëtarëshe. Po shkojna po ja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që s'kemi me i harru. Hajde, ka dole. Mirë mëngjes. Mirë se ke ardhë. Mirë se të gjeta, a je mirë? Mirë. Qysh je? Mirë. Qysh po kalon? Mirë, mirë. Kena dalë me vizitu pak. Faleminderit dhe ju. Qysh e ki emnin? Gjeneta Berisha. Gjeneta. Po. Sa vjet i ki? 34. 34. Po. Me kanë e thënë këtë? Vetëm me tre fëmijë jetoj. Tre fëmijë. Po. Burri? Burri ka dalë jashtë, më ka zine, më ka thanë adine, s'kam punë me tyje. A jeni nda, do me thonë? Po, jena da. Aha. Vetëm me tre fëmijë jetoj. Çfarë moshe kanë fëmija? Ti ka 11 vjet, i ka. Djali 7 vjet, para shkollori kam të tre. Po. Çika asine është pesta klasë. Do me thonë, dy fëmija në shkollë, një ju, halo. Jo, A veç një është në shkollë? Në shkollë dy janë. Dy janë në shkollë. Po. Aha. Qysh po jeton Gjenita? E qysh me jetue, se di edhe veç me u thanë. E ka i ti kështu? Prizrenit. A e Prizrenit? E martu me këtë? Po, me dash. A po merr naj social, a naj Ja, ja, se që nuk marrë, se i shtesat e fëmijëve. ju marrë. i shtesat e fëmijëve. Ka sa u kanë 20 euro, a? Po, Për tret. po të tret. Do me thonë krejt me 90 euro i marrë këtë. 90 euro i merr krejt. Po, muj për muj. A po mundesh me dalë, ju? Jo, vëllai, nuk po mundem jo me hongër ushqime, sen. Nuk po mund me dalë akoma. Po. A po del kush me të vizitu në herë me këshyrë? Qysh e tana ju? Kështu në najer, po, a dine kush ka nevoj. Asin më këshyrin, që s'ka, qashtu jetoj shko me bohe. Po. Komuna e kanë mu lajmëru për ndihmë? Jo, jo, s'kum kam. Pse? S'kum kam se s'kum mund, valla. Aha. E që sa jeni nda me burrin, që sa ku? Që një vjet e gjysë. Që një vjet e gjysë. Po. E më thonë tash ti po kujdesesh për fëmija? Po, me fëmijë unë po kujdesem. Aha. Që me ba. A po ki tesha për fëmija, po ki? Ka pak qështu, Ka pak. ka pak, valla. A kanë shkollën largë, a afër të? E kanë bajagi, valla, larg. Fille me qova djalin. Shpinë ta pas kalon, do me thonë. Po, shpinë me kalon. Këtë do me thonë rrinë tash. Po. Na, Qysh e keni gjendjen në shtëpi këtë? Që, Se pesha që ban jo as derës paska. Që këtë ranë e kam shpijën. Na, Po, më ma, pa sine, pa kullën, pa ploqe, pa kuqo. po. Ta të katunit, apo të ndihmojnë e tru? Na jeherë që shtu më në ati, Na herë. po, valla. Aha. Ma Për shumë. dimër qysh ka lut? Për dimër, A po të dru, a po të... Ftoft, ka po, e a konë, se në qështu në të nej fëmija në qive. Na, Po, e, zoti ishte një mos. një shka me bohe. Na. Këto sa në e ki maqinën për të isha frigoriferin e Po, këto. po, to i ka. Okej. Po. Qika të në klasë ke ma e madhe, apo qika? Ma madhe, në pe, asi... Një më vjetë, a? Po, 11 vjetë. E pesta klasë. Klasën e pesë. Po, djali asi në parashkollor që tash e qova. Ky i tjetri 3 vjetë. 3 vjetë. Po, E për qa keni nevojë ma shumë, Zenita? Që është nevoj me na që të vetëm që të kuli me na qitë që të ploqen. Psa, po pik diçka? Po, mrena, po mi uj. Po, a? Po, valla uj, po mi mrena, këtë i ka prish, senet, lysen, e krejt i ka prish. Po. Kanë dëmtu shpijën. Uj këtë. Ku po vjen ai shi, ai sen, as, këtë uj po i mrena. Po. Zoti jeni muft. A mund që të letër me na qil? Po, Qëto janë 300 euro janë dhurat prej gurbetit. faleminderit. Edhe me ongër me pit kena ble. Ani, E të faleminderit. një numër telefonit me na dhonë që le të dëgjojnë edhe shikues, tani të ndihmojnë edhe ata. A e di numrin e telefonit përmendsh? Jo, valla, se di që. A është kjo që e ke dhonë aty në zyre? Po, Po, qata me. Prit të shoh. Qata me. Njerëz dashur ata që dojnë me e ndihmu Xhenetën është me tre fëmi që kujdeset për ta tashme e vetme, numri i telefonit është 043 878 341 gjendet në Samadrejs, komuna e Suharekës. Ju ftoj me ndihmu me sado që keni mundësi. Hin mrena pak tregoja shpinë, Po. e une po ja afroj ushqime deri këtu. Që qysh është. Që është ma ka ba uj, ma ka prish krejt. Ka hi uj mrena, ka mos po hin. Krejt uj mi mrena. Si të bjen një shi, ja dhe sen krejt i mrena. Edhe kuzhina? Po, krejt që. Krejt Pa asine është. Pa izolume, pa kugjo. Dhoma tjera ki? Që kjo banja është? Që? Pa dera, pa kugjo. Që kjo soba është? Që? Veç të dy dhoma i Po, qëto veta. Qëto s'ka. E që koridori. Tjeta nuk ka ku që. Këtë e kam dëmtu, e ka prish. Uji, llaga. Që këtë zitët ka qitë tokë. Lyse. Zoj, përshëndes, kale sa ma mirë. Zoti ju ruft kush. Amin. Inshallah as të harrojna. As unë, as njerëz të mirë. Përshëndes, kale mirë. Tong tong. Dashur njerëz të mirë, e pom edhe gjendjen në cilën jeton Xheneta bashkë me tre fëmijët e saj. Ju ftoj me e ndihmu numrin e telefonit e dhash në video. E unë ju falenderoj që po vazhdoni me gëzu këta njerëz. Për ata që dëshirojnë me gjetë familjet e me i ndihmu, gjithmonë në çdo video e japim numrin e telefonit. E unë veç ju falenderoj, Zoti ju rujt e Zoti ju nderoft e shihemi inshallah për mirë.